i tmeruar nga kosovarët në protest. Çfarë bën Rama nëpër hotele? Ish-kryeministri Berisha e ka publikuar një mesazh në Facebook ku deklaron se policia e shtetit po kryen kontrole në të gjitha hotelet e Tiranës, Durrësit dhe Vlorës, që sipas tij të kërkojnë informacione për të gjithë kosovarët që mund të kenë prenantuar. Sipas Berishës, kjo gjë bëhet për shkak se Rama ka frikë nga pjesëmarrja e tyre në protestën e ditës së nesërme. Berisha ndër të tjera deklaron se kanë hyrë mijëra shqiptar nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Preshevë dhe qytete të ndryshme europiane gjatë 24 orëve të fundit, të cilët sipas tij kanë ardhur dhe po vijnë për të dëshmuar dhe firmosur fundin e kakistokracisë në Shqipëri.